Kryetari i komunës Ragbi Mustafa dhe ministresha e shëndetësisë Slavica Gjukiç Dejanović sot në mënyrë zyrtare kanë bërë hapjen e objektit të maternitetit. Por me këtë solemnitet nuk do të thotë se edhe nga sot do të mund të nisin lindjet, por një gjë e tillë do të fillojë në fund të muajit mars, kur dhe do të kompletohet kuadri profesional. Drejtori i shtëpisë së shëndetit Bujar Zutfiu ka thënë se sot është një ditë e veçantë për nënat shqiptare. Viti 2014 në shtëpinë e shëndetit Breshev do të mbahet mend gjatë, për shkak se do të fillojmë me punë maternitetit, të cilën një kohë të gjatë e kemi pritur. E falenderojmë Ministrinë e Shëndetësisë, trupin koordinues, donatorët dhe përkrahjen e komunës që na ka dhënë përkrahje shumë të madhe kryetari i komunës për ndërtimin e maternitetit. Në takimin e sotëm është dhënë një inkurajim se nënat shqiptare shumë shpejt do të lindin në vendet e tyre dhe më nuk do të mbledhin spitaleve të rajonit. Por e tërë kjo është falë përkushtimit të komunës, Ministrisë së Shëndetësisë dhe Delegacionit të Bashkimit Evropian, ka thënë kështu kryetari i komunës së Preshevës Ragbi Mustafa. Kushtëshmëria dhe kostoja e këtij projekti është jo më pak se 1.500.000 euro, gjë në përmbyllje dhe mbarimin e tij, kontribues në fondet për këtë projekt madhor janë trupi koordinues, Ministria Shëndetësisë 2 vite me radhë, ndërkohë Delegacioni Evropian kohën e fundit me furnizimin me pajisje teknologjike të këtij institucioni maternitetit dhe Komuna Preshevës. Gjithve bashkë i falenderoj për kryerjen e punëve në këtë projekt shumë madhor. Ndërkaq, Ministri i Mantilave të Bardha Dejanović ka thënë se pranvera do të buzqesh për gratë e këtij rajoni, pasi do të lindin në vendin e tyre në njërin ndër maternitetet me standarde evropiane. Ministresha po ashtu ka premtuar se shumë shpejt maternitetit do të jetë me kuadro vendor, por fillimisht do të asistojnë ginekologët nga Vranja. Jednoga dana, a ja bih žela da to bude što pre, kompletan kadar treba da bude odavde, iz Preševa. I onda će porodilište funkcionisati apsolutno kvalitetno, ali će kolege iz Vranja do tada pomagati Preševsko porodilište da zaista to učinimo na najbolji mogući način. Për kryetarin e trupit koordinues Zoran Stanković, ky projekt është realizuar edhe fal përpjekjeve dhe angazhimeve të komunës së Preshevës dhe 30 marsi do të jetë data zyrtare e hapjes definitive të maternitetit. Očekujemo da porodilište krene u punom kapacitetu sa radom 31. marta. Nećemo reći 1. aprila, već 31. marta i ovu priliku koristim da se pre svega zahvalim lokalnoj samoupravi i predsjedniku Ragbi Mustafi koji u svom predizbornom obećanju kao glavni svoj projekat definisao izgradnju porodilišta i on je svojom upornošću bio motor za završetak izgradnje, za početak i završetak izgradnje ovog porodilišta. E për shefin e delegacionit të bashkimit evropian Michael Davenport, materniteti ka qenë njëri ndër prioritetet, pasi gratë e këti vendi për gati më shumë se 3 dekada, është dashë të lindi në maternitetet e rajonit. Već 35 godina žene iz ovog kraja morale su da putuju i do 70 km u Prištinu, Skopje ili Vranje da bi se porađale. Ali danas, zahvaljujući zajedničkim naporima Republike Srbije, opštine Preševo i Evropske unije i vlade Švajcarske kao donatora, to mogu da učine blizu svojih domova. Pas 25 viteve, nënat shqiptare më në fund do të lindin në Preshev. Si pas statistikave, afro 300 foshnje lindin brenda vitit në Preshev. Ndërkaq, materniteti do tjetë gati për lindje në muajin mars. Dokumentacioni teknik i maternitetit ishte përpiluar në vitin 2010, nërsa punimet kishin filluar në vitin 2012 dhe vlera e përgjithshme e këtij projekti është 1.5 milion euro. Materniteti ka dy sallat e lindjes, inkubimin, fototerapin, dhomat e motrave, 4 dhoma e rehabilitimi, kuzhinën dhe objektet tjera për cilëse. Ndërkaq, duke marrë parasysh edhe lindjet tjera në maternitetet e rajonit, në Preshev brenda vitit lindin afro 1.000 foshnje.